Mishë të emisionit të nëzaj, jemi në pjesën e dy të këti emisioni dhe dhe të flasim për projektin më të rritë të Elzës, artistës Sëre Realishtë, e cila jetën në Zvicër dhe ka publikuar këngën Baby Got Me, një projekt fantastik në gjuhën angleze. Dhe për të na folur më shumë për projektin dhe karjerën e saj, gjithashtu dhe planet, në të ardhmës e kemi në lidhje për me Skype. Elzën, Elza, nëse po na dëgjon, përshëndetje. Përshëndetje Enzo, përshëndetje Arbër. Elza, po mbot qefi që në pa mundësime të pasu në studio, të pak të më paralizojmë një intervistë për me Skype në metodat online, edhe të flasim për një kangë që realisht ka grumbullu hiqë më pak se 130.000 klikime në kanalin zyrtar të ndi në YouTube. Është bë virale gjithandej me të dëgju kangën, me pa këtë projekt, me njerë të këmë shkru, të këmë kontaktu për me të pasë në emision dhe me folë për një kangë gogja interesanta. Apo nga të regon pak më shumë për Baby Got Me. Falenderoj shumë Arbër për ftesën edhe më gjelë shumë mirë që ju ka përqy kanga. E vërtit që ka bu shumë klikime dhe shikushmëri në YouTube dhe jam shumë e knaqër. Normal që kam dëshirë që kjo kangë të dëgjohet dhe të klikohet më shumë. Po, dhe tani këtë projekt është një projekt që kom vendosë me publiku në film këti viti. Përshka, thjeshtë kom pas qafë me njës një vit të mbarë edhe për me vazhdu me projekte tjera gjatë vitit. Kë projekt Baby Got Me e kom kardë idea, jo që ka qenë ide, po kom pas dëshirë mu këthy pak në stilin që mund përqenë shumë, është R&B. Kom disa projekte tjera që i kom bo, kanë qenë pop music, po këtë herë vendosa pak më ndryshe, një stil ma R&B, dhe qka që këtu Zvicër është një stil pak që nuk në dëgjohet edhe atë shumë, edhe për atë edhe po të dëshirë një qka pa ma të re me pru në Zvicër. Pse anglisht, normal që kjo gju është e foljur edhe dëgjojnë shumë e shumë njerëz edhe kuptojnë në këtë botën, ju që s'pa ta dëshirë me bo Shqip, se kong Shqip kom bo edhe ma herët, po anglisht ma thjesht për mu me shkru tekstin, ma thjesht ndoshta edhe për do producenta me ndëgju kongen, thjesht keni ide diçka për një tekst për dashuri, edhe kështu e vendosa edhe puna projektin. Za, ma e letë për ty me shkru në gjuhën angleze, një tregim, një kang, një rëfim, apo në gjuhën shqipe? Në fakt në gjuhën shqipe, tekstet e mija që i kom bu ma heret, shumë rral i kom shkru vetë. Nuk e di pse ashtu, anglisht kom ma shumë inspirim. Gjithashtu dhe s'kom ndasht me ndalu vetën me knu vetëm shqip, se i flas 5 gjuhë, edhe pse jo me provu me këndu në tjera gjuhë, kom po kangë në frangisht. Kom ke poliglote? Poliglote, po. Perfekt, cilat jenë gjuhë që i flet? Vëdu me ditë në qëfar gjuhë tjetër mund është me na këndu? Shqip, frangisht, anglisht, spanjolisht, portugalisht, kuptoj italishten, normal pak gjermanisht që kemi mësu në shkollë, po kaq. Bukur, sa dush, mjaftushëm, më shumë se kaq, bilet e prohët. Baby Got Me, kush e ka bo instrumentalin, ku është inqizu, kush e përkujdes për videoklipin, të regona ma shumë edhe për projektin. Pasi që reali është të bo, gogja virale në rjetës sociale. Po, muzika Baby Got Me, si që thashtë tekstin e këmë shru vetë, po është... Kush e ka produce? Producenti është Ivan Ermes, është një DJ dhe producent këtu në Zvicër, i kom bëllë disa projekte me ta dhe ka ndonë shumë mirë, kështu që kom vendosë me vazhdu me bashkëpunu me ta. Kurse klipin e ka bo një artist i pambarur, se ka shumë këtu në Zvicër, nuk kom dashtë me marë një, si tojnë një kompani, diçka shumë të madhe, kom dashtë me bo diçka ma tjeshtë, po ka ndonë shumë mirë. Edhe ideja ka qene jamja për klipin, nuk dashta me bo diçka shumë të ngarkume, me koreografi, me etjera. Kom dasht një klip thjesht, që ka një mesaj për dashurin, dhe më thonë me pejzajë, me gjanët bukra që doke në klip, edhe me transmitu një ndjenjë të mirë, good vibes, qëllë, kështo. Elza, e potencove dyherë, thjesht më pëtëtëm që gjanat e thjeshta e më shtirë më bo, pasi gjanat e thjeshta e në gjanat bukra. Edhe rruga ma e gatë më botë, njësë me hapat vegjel, kështu që super projekt. Elza, po du me bo një pytje tjetër, producenta të na më të mirë anë në Zvicër?
Të bëjmë këtë paralele, masi që ki punu edhe me producenta tek ne, edhe në Zvicër, tregon apo? E vërtet që producentat në Kosovë janë shumë, shumë të fortë, nuk ka dyshim. Sukseset e këngëve që po ndëgjohen jashtë shtetit, jashtë Kosovës, flasin vetë sukseset, dhe më thonë, ka dhe tjera shtetë që po i kupjojnë këngët tona në fakt. Kështu që pa dyshim për producentat Kosovë janë shumë të fortë, kom punu me shumë producentë në Kosovë, si qenë Florian Boshnjaku, Çekiç, kom punu edhe me Virusin, kom punu edhe me shumë tjerë producenta, e vërtit që mu më duke në producenta në Kosovë ma ka një ide ma originale. Si në Zvicër, për shambull. Zvicër i kanë do ide, do gjona që ndoshta i kanë fiksume edhe vazhdojnë në qatë rukëtim. Kurse në Kosovë, është a janë gjenë pak ma, do më thënë janë të matë hapur për në ide ma diqka ma originale, ma edhe normal që vrejet edhe në muzikë. Kush është artisti më i pëlqyer momentalisht prej shqiptarëve në Zvicër? Ndoshta që të pëlqen edhe ty. Ka shumë këngëtarë që ndëgjohen, po ndoshta me i theksu pak ma shumë që janë për shembull nëpër top lista në Spotify e tjera. Lafina Zeqiri, Durat Adora, këngëtarët që janë të ndëgjume ma shumëti. Perfekt, cili ka qenë viti që ki pillu më marrë me muzikën në njërë profesionale, Elza? Besoj që ka qenë viti 2011, ashtu ka qenë projekti parë profesionalimi, po unë këndoj prej që i kam 4 vjeqë. Gjithmonë kam qenë në skenë, gjithmonë kam pas qef me këndu, me vazu, edhe ka qenë ashtu si një pasion që kam prej fëmirisë. Fantastike. Elza, kemi ndu me s'jel në një album, me punu edhe a ka me pasë këngë qoftë dhe në gjuhë Shqipe, në gjuhë tjera, apo vetëm anglisë? Ta është fokusio vetëm për tregun ndërkomtar, apo ka dhe synim për këtej? Për momentin, fokusio është në tregun ndërkomtar, me këngë në gjuhën anglisë, por është mundësia pse jo, nëse një projekt të më pëlqenë, nëse një projekt e shohën në gjuhën Shqipe, atëherë do të bëjnë në gjuhën Shqipe. Nëse projektin fletë mua shumë në gjuhën spanjole, e bëjnë spanjolesht, kështu e komune, do më dhënës nuk i bëjnë vetës shumë presjan, ose nuk i vënoj limit, se besi që kom si forcë gjutë që i foli, edhe për që ata dhe nuk kom dëshirë me bo veç me caktu, ose veç qep, ose veç anglisht, kështu që nëj album pëse jo, po për momentim du me vazhdu me singles, me kong të reja, singles, që do të bëjt gjatë vitit. Dy vitit e fundit jemi në fund të bisedës sonë, qka të inspiran, Elza? Qka të frymëzon për me bo një projekt? Më frymëzon diçka që kom përjetu, ose diçka një situatë që është prezente. Normal që tekstet shumica flasin për dashuri, se është një temë që flitet shumë edhe për qëta njerëz dhe kanë qef me ndëgju këngë, ndoshta. Nuk kam qef shumë diçka trisht tushmeve, veknun, tekstet nuk i bëja ashtu. Diçka happy, që njerëz ku të ndëgjojnë diçka. Unë e paramendoj veten si kur ndëgjusja e këngës. Edhe e thamë, okej, a pas kam e më pëlqy, unë nëse ndëgjoj që të këngë dhe kushtë e ka bu, a më kishë pëlqy mu, janë i si për vetës edhe kështë e me projekti. Kush është artisti ose artistja më botë që ty të pëlqenë më shumë ti? Pyetja e fundit për sonte. Ka shumë artist, dhe të më thonë për ditë ka artist të ri, në për rjetet sociali që përbojnë shumë virale. Dëgjoj shumë stilet muzikës në ndryshme, po ndoshtë të t'i cek i do që i kum pas këngëtar preferu ma heret, kanë qenë për shumë si Rihanna, dhe pëse s'ka pu këngë shumë më t'i, po pevendozi Rihannën. Për të përshëndes, fillimisht, falënderit shumë Elza për kohën dhe të uroj shumë suksese, e dëgjohemi, shihemi në projekte të uja tjera. Kur t'jenë Kosovë, në shkruj edhe pse jo një performance live e me t'pasë në studio me Safire. Falënderit shumë edhe përshëndetje. Me ne mishë të dashur, po e dëgjohemi për pak minuta një pjesë të këngës më të re, projektit më të ri të Elzës, Baby Got Me, një super këngë dhe dëgjohemi pasi që është një super artiste, super voice, Baby Got Me. Baby got me love, got me love.